Dhe sigurisht miq të dashur, jetojmë në një periudhë ku kemi zbuluar mjekët tanë të diasporës, ajo madje sapo është zgjedhur në krye të shoqatës së mjekëve tanë të diasporës. Ndërkohë ka qenë e pranishme shpesh mëngjeseve tona, edhe do të jetë e pranishme edhe sot për të na sqaruar pikërisht për një arritje që na jep shpresë. Është Aurora Dollenberg, mjekë shqiptare nga Gjermania, specialiste e njohur mjekësisë familjare, urgjencës dhe psikoterapisë, e cila tani ofron edhe shërbime online në klinikën digjitale. Përshëndetje Aurora, kënaqësi që jeni. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, shumë kënaqësi dhe për mua. Zonja Dollenberg, edhe sikur mos ishit aq aftë, do ju mjaftonte simpatia, por jemi në dilemë nëse jeni më shumë aftë apo më shumë simpatike. Pyetja e parë është, a shpëtoi Europa nga problemi Covid? Dhe gjithë bota. Mund të themi që jemi në fazën e fundit të prodhimit të paktën edhe këtu në Gjermani, ato lajmërimet zyrtare nga Ministria e Shëndetësisë, është jemi në fazën e fundit të prodhimit të vaksinës, pra faza nr. 3, ajo e pasi ka kaluar testimi në më tepër se sa 1000 persona vullnetar, tani po jemi në prodhim. Dhe Gjermania ka kontrata shumë të qarta me të gjitha ato firmat që sapo përmendët të prodhimit të vaksinës, kështu që lajmi i mirë është i vërtetë. Është i vërtet, se Dori zakonisht nuk beson dhe këto të vaksinëve. Jo, besoj, kam filluar të besoj, po ndërkohë më lejoni një pyetje. Sa kohë do të duhet që kjo vaksin të hyjë në përdorim të gjerë, pra të përdoret nga e gjithë populata? Dhe sigurisht, dhe shtes të Shqipëria. Dhe sigurisht, pa tjetër Shqipëria, a do tjetë një përdorim i detyrueshëm, apo opcional për ata që do duan të bëjnë vaksinën, mund të bëjnë të tjerët jo? Vaksinimi do tjetë në çdo lloj rasti e vullnetar, pra nuk do ketë një detyrim masiv për bërjen e saj, për në rast të parë sepse jo çdo individ është kandidat për vaksinë, ka shumë njerëz se cilët mund të reagonin edhe në mënyrë të po them alergjike ose të mos ai përballonin dot reaksionin në kontakt me këtë vaksinë. Kështu që dhe nga ana etike, nuk mund një shtet, qoftë edhe qeveria Amerikane ose shteti shqiptar, nuk mund t'i detyrojë qytetarët për arsye të siguracionit shëndetësor që të vaksinohen. Prandaj mbetet vullnetare. E qartë. Domethënë do qetësohen edhe këta konspiracionistët e çuditshëm. Megjithatë, për të vazhduar pyetjen, zonja Dollenberg, kur Shqipëria mund të ketë akses tek një parti vaksinash? Unë do fillo me Gjermaninë të parën, pra Gjermania në fund të pranverës, po flasim nga muaj prill, është dëshira, do më thënë që të fillohet në një pjesë të madhe të populatës të bëhet vaksina, pa tjetër që do fillohet me personelin mjekësor, me në për spitale, apo me azilet e pleqve, apo do bëhet në për kopshtet e fëmijëve dhe në për shkolla, dhe pacientët të cilit kanë faktor reziku janë ata pasaj që janë që vjen pas këtyre kategorive të veçanta. Në këtë pjesë do futen pra pjesa me madhe populatës dhe pjesa tjetër pasaj janë të detyruar ta bëjnë vaksinën vetëm në qoftë se nuk e kanë kaluar deri në atë moment, ose me në qëfse me të vërtet janë në rezik për të tjerët dhe janë të infektuar dhe shpërhapin infekcionin. Pra, për Gjermaninë të flasim për vitin në fillim të vitit tjetër do filloj. Tani se si do arrim të implementojmë që edhe në Shqipëri të jetë plan e këtyre e programit evropian për të bëri vaksinimin, edhe unë si pjesë e federatës e mjekve jemi duke menduar, duke hartuar disa letra dhe disa lloj peticionesh në mënyrë që edhe Shqipëria të mos harrohet nga EU-ja. Ndërko, me bërjen e vaksinës, çfarë ndodh me jetën e përditshme? Do të ketë hapje, do të ketë heqje të kufizimeve të ndryshme, pra vaksina do të thotë kthim në normalitet? Kjo është faktikisht edhe arsyeja që jemi të gjithë kaq entuziastë, sepse me fillimin e vaksinimit do hiqen edhe izolimi. Të gjithë mund të dalim nga izolimi, sepse i bie që 4 javë pas bërjes së vaksinës në trup do jenë prodhuar antitrupat mbrojtës ndaj koronavirusit, dhe pjesa tjetër që nuk vaksinohen sepse kanë kaluar në mënyrë të suksesshme këtë vaksinë, janë po aq pak të rrezikshëm, dhe si rrjedhim nuk kemi më frikë nga njëri tjetrit dhe do dalim edhe pa maska në rrugë. Qartë. Një pyetje fundit të zonja Dollenberg, apo doktoresh Aurora më mirë, çfarë do të thotë shoqata e mjekëve shqiptar të diasporës në këto momente?
Në këtë momente ne jemi fillimi shumë të gëzuar që faza e fundit e prodhimit të vaksinës me të vërtet po hynë në realitet, po bëhet realitet, dhe tani kemi shumë punë për para, se si ne me ato fuqin që kemi si mjek të diasporës të ndikojmë që edhe trojet shqiptare të jenë në listën e këtyre shteteve të cilët po ashtu do marrin edhe disa kamione po qëhen me vaksina në mënyrë që edhe popullata jonë të ketë pajshëm shpresja e popullata evropiana. E qartë, dhe për këtë ju falenderojmë në emër të publikut shqiptar, ndërsa në emër të Kafe Shqeto ju falenderojmë për kohën në këtë mëngjes. Shumë faleminderit, jeni si gjithmonë. Ngrihesh me qejf kur ke takime ju. Ditë të mbarë dhe u takofshëm për lajmet e tjera të mira si këto.